Cila gjykatë? Vetëm pak ta dëgjoj tani. Gjykata Mitrovicë. Në veri? Në veri. Gjykatë e Kosovës në veri. O, Halil, ku po jetonte? Ti hajgove në gjithë u bo me neva. Qove ne, a jetu po hajgove në gjithë me neve. Morë, morë, po, po, absolutisht. Le, le, s'pa diskutojmë, se... Se... Qo kamerën në estra, në fund gjykatë përgjëror. A e përfundojë? Jo, se ka, se ka kryene. Qo kamerën edhe institucionet edhe përmbushja e vakumit. Përmbushja e vakumit, një. Dy, ngritja e flamurit Kosovës në veri. Po, në katër komunë. Po. Tre, Burgosja eksponentve më të... Rëzikshëm? Më të rëzikshëm. Të krimit. Të krimit. Do mund të eksponentëve të Vuçiqit, tre. Jo, ma të Vuçiqit me tjetin pushon, po... Shkinë me prej bondave, folën, folën për... Shpaj, u mendova që do e vendosësht tek fitore të Kosovës edhe veprimin e Vuçiqit për t'ja arrestuar policët Kosovar. Po, asë për fitore për zhjidhe në cilja është zhjidhe. Po, jo, s'pa, kleni për me folën, non... A ma cilja është zhjidhe. Jo, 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 s'paj, jo, s'paj, jo, s'paj, jo, s'paj, jo, s'paj, jo, s'paj, jo, ndërsa çaj golli i Vuçiqit është kidnapimi këtyre jo autogollor autogollor ty duket autogollor autogollor ty duket autogoll po veç edhe Vuçiqi din ma kesh se ju ti duket autogoll edhe foti ju i minjë ai në Kosovën e NATO se ta Amerikë thotë që Vuçiqi është ma i poshtër se ju lever se nuk ka tani ma i poshtër se ju se kjo është e rëndë nuk e lexon ma i poshtër nuk e lexon tjetër çka shiko tjetër çka po entohet tjetër çka thuhet po po ma i poshtër se po bura mi poshtë tre burra të Kosovës në shërbim shtetit cilët janë rob lutë rob lutë se me ju kanë vetë matoshë po përmendin fjalën lutë rob dhe ti me vazhdu tensionin me vazhdu me arrestu tjerëse në çit periudhë e çfarë do të më nal ha jo jo shiko Jo, bre, kjo që po thu, kër rezultatet të tre me tre me një, shtenqilojë situatën që shpërtot Amerika dhe Beja, edhe hini krimi të përgjëm ju betona, gash, shka me arrestu të gjatë. Me polisi trafiku ta. Ti ki probleme në dëgju. E di, po ne e gjithë po që dinë, që s'po që dinë Amerika. Shiko, kur Amerikanë, po që në dim të ligjit s'ka në ragu pëse arrestu të filonë. Kur, ashtë njëherë. U pyet Kurti edhe tha opcionin nga gazetarë, duke di nëse është përfolur në përmedjat sërbi, shkëmbejën eventualisht këta. Edhe u nërvozua shumë, u nërvozua shumë edhe me ato pyetje edhe me gjitha këto. Atë shkëmbim nuk gëzëm e po. Vetëmin shkëmbim që do të mund të abante, po që qeveria Kosovës nuk është e zoja me po, me i kidnapu tre policër të Sërbis edhe... Kushe me përgjësin për shpërstim të luftës, po. Edhe... Kosova ti kidnapoj? Njëtën gjo. Njëtën. Pas do bëje, as do bëje, pas taj... Me edhe, mundet me bëje, gore, pas taj, Albin Kurti me thoni në ardhë me mledhë... Që e që do më honë pa përgjësia publike. Pa përgjësi... Kur dhe i kemi në zonë... Sot njëtë në deru. Ju po e shini që do më honë pa përgjësia publike. Ky njeri nuk i përgjegjet kërkuj. Pa ndaj fletë kështu. I ka opinionet e veta... Së është opinion me thijë në luft, më falni. Se është... Nuk është opinion. Pa i zonë thijë në luft. Nuk është opinion me thonë që arrestojnë polisë të Sërbinë ku shumë li. Nuk e thash. Së është opinion. Jo, në pikë kufitare e patë fjallën. Pikë kufitare... Nuk e thash. Ata polisë kufitare e kështë e fjallën. Nuk e thash. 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 Ai bimi është menazimi integruar i kërvirit edhe kufi për bashta. Kufi, tha, po e vërtit është. Po përëm, Malen. Edhe të bëhet shaka, edhe të bëhet shaka. Ai mi ti morë punës, e ti mos më kuzu kur gjo. Jo me shku me jakit në pu. Hojnat, banditat, kriminelle si shtinje në bërë. Gash nuk ka sens, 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 Nuk ka të rrëshet dhe Stalinë. O shok Lenina Stalina. Mësënu që të kushtë këtë, që është një idun me metë esull. Jo me mund qmatë krejtë. Se krejtë pitë për duken... Fjolla është veç për dorët për pitë, por nuk e përta që të pitë. Esun kuptimin që një qytetar i shëmbullorë, që ka kalu që a kemi kalu na, nuk guzën studio më thirë me në arrestim edhe më bo nga si ata. Se përte na kemi fitu për te hen, me sërbin, pikë është le vlerë që si mi bo si ata. Po keq interpreton. Po ti e faqë të ospa i u tani se sime të keq interpreton. Pa thasë njëtë në kohë, tha duhet nëse... Sa shë duhet, bre?
vlasë për shkëmbim. Le të them. Po nëse vlasë. Po shënojnë derisa flas bre. Shënojnë ne flas. Po çuse asnjëherë tash nesër. Po ulëson tu vol. Po jo po fol. Kushtimi tu vol. Po mos u ndërpres ose po ndërprej ty. Mos u ndërprej. Tash nuk gjon aty nin e mungume me shpatë ashtu. Nuk flas. Apo gjon ty mine e mungume me shpatë këtu. Me Halilin. Jo, sa. Prit. Sva ju tas çaron këto dhe pas ne merrem me këto. Nuk e thash. Thash, që çka thash? Gjera bleva ka fitu shteti ju. Nuk u zonë qeveria Kosovës me bo këmbim të tre policëve të kidnapuar me kriminelet e arrestuar. Pik. Nuk bo kur far diskutimi në atë drejtim, nuk u zonë me bo. Një këmbim do të kishte mund mu bo në rast se policia Kosovës e bënd një të një që ka bo policia e Serbisë. Po thash, policia Kosovës nuk është në gjendje me bo një gjë, sepse tu s'ka as kush me dhonë urën se ne jemi shtetë demokratikë, edhe nëse Gjelal Cveçle e për qatë urëdhër, nëse mundet më përbol me gjukatë, se nuk lejuhet kidnapimi në një shtetë demokratikë si që është Kosova. Serbia e banë, se... E që në shtetë demokratikë gjedhe me polici lejuhet në gjë, mbrohen zgjedhjet. Po, mbrohen zgjedhjet. Shiko. Po kush ka me bërë drejt ti bën vëti? Matoshi s'po i kthemi kësaj se këto e kemi zaurë. S'po ajo po nuk do të shpër. Se je i asojoni e din. Ka pas kontojnera në mid dismoli. Edhe ti e din këtë çan, po ski guxim me planun. Ka pas dhe çka? Ka pas. Çfarë demokraci si pas teje? Se çfarë demokraci ja si pas teje? Se si ti shakon unë jam kisha çel dyrt të shkollave. Po Gjelali edhe u ti shakon. Ka pasat guxim. Edhe u ti shakon po dy të shkollave. Po Gjelali se ka pasat guxim. Tash jemi në kontinent se s'ka dosh të më thonë që me dalë në për Beograd mediat më thonë që shqiptarët i kanë thyje dyrt të shkollave dhe në hime me votu aty. Nashta mirë ka bo, ma se sa që e kisha bo në zgjedhin. Por këtë, po duhet të thëmë, nëse Kosova arrin me përfundu me sukses të top, do të kemi zgjedhje demokratike në veri, sepse mo askush nuk do t'i kërcënoj sërbet për mu këthy në vendet e tyre të punës. Nuk do të mund t'i, edhe vëqishim, mundet me bothiri, po dheri sa si ko këta banditat lokal, ta banditat që shkojnë të dera ty edhe ja qesin bumena, ja kodhen kjerëna, i bojnë në qëtë zizë. Në gjithë të këtë zizë, që të bëjnë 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 Ata kanë me marë pjesë në zgjedhje, kanë me zgjedhë përfaqësues të vetë, legjitim, legal, edhe Kosova ka me shtensionu situatën edhe nesër pas nesër Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë më thonë urime, bravo, u kryu këtë epizod. Topalli, dëgjim Topalli, Topalli rrugë dalja e me në pjesën përfundimtare. Po, pjesën përfundimtare se në dëgjumë një gjysore në Gjmedin Spajun, e qka ta në Gjmedin Spajun, qka ta, fa 14 ditë, janë vendimtare për 100 vjetë e ashëm, njëherë 2-1 për Kosovën, tani 3-1, që kjo është krejt analiza.